Tani do të vazhdojmë me pyetjet për Bajramin. Përshëndetje, Bajrami, suksese edhe për ju në këto dy sfida të rëndësishme. Për sa i përket aspektit personal, numëroni 2450 minuta, për të qenë e saktë, përgjatë këtij viti. Megjithatë, me ardhjen e trajnerit të ri për disa javësh, ju nuk keni mundur të keni tepër minuta. A ndjen veten gati, Bajrami, për këtë sfidë kaq të rëndësishme? Përshëndetje. Besoj se 6 muajt e para kam fillu mirë te Rangers, pastaj kohën e fundit s'kam pas shumë minuta, por kjo është pjesë e futbollit, kështu që unë jam gati, kam qenë gjithmonë fit edhe kam ushtru edhe s'kam humb asnjë stërvitje. Trajneri ka thënë në konferencën për shtyp që ka trafik në të majtë në fakt, por edhe pas sulmit alternativat janë të shumta. Ku e ndjen veten më mirë Bajrami dhe ku mendon se ka më tepër mundësi për të luajtur? Faleminderit. Që ka trafik në futboll është normal, konkurrenca është e madhe, kështu që çdo lojtar jep maksimumi stërvitje, pastaj në fund trajneri e vendos, por une janë krah, janë mes fush, unë e ndi veten mirë, kështu që ku më fut Silvinjo, unë jam gati me dhonë maksimumin ndeshje. Nedim, ndryshe nga Kristiani, ju keni qenë në fushë 4 vite më parë. Çfarë mendon se do jetë ndryshe këtë herë? Po, do më thonë, ajo ndeshje që kemi bërë me Anglien, ajo ka kalu, tani është një ndeshje tjetër, kështu që duhet me përgatit ndeshjen shumë mirë, se e dim çfarë kundërshtari është, e dim çfarë kualiteti kanë, dhe besojnë se gjithë çunat janë gati edhe Silvinjo dhe përgatite ndeshjen shumë mirë. Nedim, ti e the vetë që çdo, ashtu si në jetë dhe futbolli ka uljet e ngritjet, por ke bërë shumë minuta të mira ndeshje me Fenerbahçen, domethënë që është një moral shumë i madh, domethënë të eliminosh Mourinho në fushë, pra atë ka sjell ty kjo një suport të brendshëm, domethënë sepse rritemi duke shkuar përpara në Europë, patjetër që rritemi. Besoj se po, se ka qenë një fitore e madhe me eliminu ti Mourinho edhe Fenerbahçe me atë skuadrën e fortë, kështu që më ka dhonë prap një vetbesim dhe ku marrë me atë vetbesimin këtu në kombëtare edhe ndihmoj skuadrës në fushë edhe jashtë fushë ku ka nevojë. Nedim, përshëndetje. Ju luani në një kampionat shumë të fort fizikisht, ashtu siç është edhe kombëtarja angleze. Sa gati është Shqipëria për ta përballuar Anglinë në këtë aspekt? Përshëndetje. Po, është e vërtet, është një ligë shumë fizik, kështu që kam pasi që nevojë deri sa u futa në atë ligë, po tani është mirë. Dhe Anglia lun ashtu, por besoj se gjithë çunat janë gati, edhe tani si u kthy Broja, besoj se jemi komplet. Sot në faqen UEFA-s, ku propozoi ndeshja Shqipëri-Angli, dilte goli juaj që i realizuan kampionatin evropian kundër Italisë, goli rekord. Mendon se mund të lësh në një gjurmë të ngjashme? Rekordi është rekord, ta shohim çfarë do ndodhë me Anglinë, po besoj se do jetë një ndeshje ndryshe, unë do jap maksimumin edhe besoj se gjithë çunat janë gati për ndeshjen. Bajrami, ju e dini shumë mirë që vim nga një ecuri jo shumë e mirë, të paktën në Ligën e Kombeve, dhe tani nisim një kompeticion ose kualifikuese edhe më të rëndësishme. Kemi marrë një mësim nga ajo çka ndodhi apo gjithmonë, le të themi, përgjegjësia i takon trajnerit? Faleminderit. Po, çdo kompeticion është i ndryshme, kështu që tani jemi për kualifikimet e botërorit edhe gjithë fokusi është këtu. Qa ka ndodh, ka ndodh, do me thonë duhet me mësu qa kemi bo keq edhe duhet me kontinu qa kemi bo mirë edhe me kënë gati për Anglinë.